Fshatrat kufitar kanë prekur më herët nga të gjithë shpopullimin, të tillja në zonat kufitare në bashkinë Dropull. I tillë fshati Peshkëpi, ku aktualisht gjen vetëm disa të moshuar pasi të rinjt janë të gjithë në emigrim. Në këtë fshat mund të thuhet plotësisht se sot nuk ka asnjë fëmijë. Një të rinjt janë që punojmë bujqësi, një djemës. Nga ljarguar, kërë në djetë kuapën kufit, pleqet e gjitha, të moshuar. Pas sa të apet në kufit, i mbushur. Kishte një shkollë këtu, kishte 300 njerëz të të vjeqare këtu. 300 njerëz. Njerë në Gjermani dhe tjetë në Qibarisë në Gjomo, ku ka Orbani, ishte njerë të njëska. Je, lajmerom, po është farë në krevati, lajmerom e blanzi. Po, kemi njerë të tonë. Ky fshat ka pasur rreth 150 banorë, ndërsa sot janë gjithsej 30 moshuar. Banorët e mbetur tregojnë se për shkak të shpopullimit, fshati nuk ka më as transport, qendra shëndetësore apo shërbime të tjera jetike.